Ndocjakova, dëshmia për jetën e një martiri, titullohet libri promovuar këtë të shtunë në sallën Kardinal Mikel Koliçi, pranë famullisë së Shkodrës. Bëhet fjalë për një botim me vlera historike dhe shpirtërore, i përgatitur me përkushtim nga Andrea Jakova, nipi i Ndocjakovës, i cili sjell përmes këtë libri një dëshmi të gjallë mbi jetën, vuajtjet dhe sakrificën e tij. Mesazhi i librit ishte përfitori Berani Salstem Ndocjakova, vllai i det, Frank dhe Çesjarovës, i cili ka pasur një histori një aktivitet kulturor, artistik dhe politik të kohës që i trajton libri, mjaft aktiv dhe ka kalon zhurmë thella. Meqense se historia e tij ishte fragmentuar shumë në libra, në revista, në media, në gazeta, unë bëna një përmbledhje në mënyrë kronologjike që ta përcjell sa më mirë, ta përcjell në mënyrën e tij dhe si ka evoluar personi i tij në kohë, bindet e tij dhe si ka qenë fundi i tij tragjik, dhe si vazhdon historia sot. Dhe ai vazhdon pavarësisht se ka jetuar, ka pas një jetë shkurt, ai si vazhdon jeton nëpërmjet dëshmimeve që shumë persona nëpërmjet 40 shkrimeve që kanë lënë, e sjellin sot edhe një herë aktivitetin e tij, jetën e tij. Pastaj libri është formimi i tij, adhetar, formimi i tij si besimtar dhe besimin e ka përdorur gjithmonë në favor të Allahut, ndjen edhe dashurisë. Duke qenë se ndoshta edhe shtëpia e alfabetit është afër shtëpisë tonë, ndoshta është frymëzuar nga ndjen e adhetarizmit, se edhe vetë drejtshkrimi dhe vetë alfabeti ka lindur rrugicën tonë, edhe ai ndoshta ka marrë diçka nga kjo dhe është përkushtuar drejt adhetarizmit. Gjatë aktivitetit u theksuar rëndësia e ruajtjes së kujtesës historike dhe përcjelljes së figurave që kanë lënë gjurmë në historinë dhe besimin e vendit. Në këtë kuadër, famullia e Shkodrës, Don Vlash Palaj, vlerësoi figurën e Ndocjakovës si një shembull të qëndresës dhe besimit. Për Nocin fillimisht kam një gjuhë të flitet si një person i pandashëm, pikërisht në ato momente sublime durimit të jetës, i lidhur ngushtë me martirin Don Alfons Tracki. Në atë moment të ekzekutimit të Nocit, ndoshta do të bëhet shkas që edhe ai martiri i Krishtit, të përmbushin një gjest mallor, ka marrë prej një meshtare të denjë të Zotit, ndërkohë që po ikni mbi malet e shllaput, kopi me pjesën tjetër të dëgjimit, do Alfonsi kur merr vesh se Noci ka meti plagosur, nuk merr parasysh jetën e vet, do të kthehet për mi dhënë ato sakramentet përfundimtare këtij martirit të denjë, do të ketë festë. Në prezantimin e librit morën pjesë figura të njohura të artit dhe historisë së Shkodrës, të cilat e cilësuan këtë botim si një kontribut të çmuar për trashëgiminë kulturore dhe historinë e qytetit.